Këtë vit nuk do të ketë largime masive nga puna në administratën lokale. Socialistët që fituan 60 nga 61 bashki në zgjedhjet e 30 qershorit premtojnë se rastet e çarkimeve të motivuara politikisht për të hapur rrugë militantëve në parti nuk do të përsëriten. Ne jemi mësuar që kur vinte kryetari i ri, një force tjetër politike, me fshesë gjithë administratës të pushtetit lokal dhe vendoseshin militantët e partive politike. Për herë të parë, ne ju garantojmë që kjo nuk do të ndodhi, por nëse do ketë shkarkime, këto do t'jenë e para një graduale, sepse ata kryetarët e rinë do shkojnë, do bëjnë analizën, do vlerësojnë situatën, dhe e dyta do jenë të argumentuara dhe vetëm në rastet kur ka shkelje ligjore. Por ish dëvendës drejtori i përgjithshëm i tatimeve Flobenc Dilaveri, sjell një tjetër eksperiencë personale lidhur me premtimet të tilla. Unë jam shumë ulli më i mirë se si asgjë nga këto që thuhet nuk funksionon në realitet. Një muaj pas zgjedhjeve 2017-s, mua më thën e mira është ikësh nga zyra me dorëheqje. Dhe ja ku jam, me zë dhe me figurë po e them dhe e din. Të gjithë ata që më thanë dhe kush më thiri dhe kush më kërkoi, kush është porosia e kryeministrit, po çfarë rëndësie ka e din ata që e kanë bërë, po ishte porosia e kryeministrit. Këtë vit një tregues i performancës së dobët administratës për shkak të vitit zgjedhor është mosrealizimi i të ardhurave, vetëm për periudhën janar-maj, nga tatimet dhe doganat mungojnë në arkën e shtetit rreth 25 milionë euro.